Një betejë vërtet dronësh po zhvillohet mes Ukrainës dhe Rusisë. Shënjestër është bërë sërish Moska, kryebashkiaku i kryeqytetit të Rusisë, konfirmoi se një dron ukrainas goditi një ndërtesë në qendër të qytetit. Ministria ruse e mbrojtjes pretendoi se ka rrëzuar dhe 3 dron të tjerë, ndërsa nuk raportohet për të lënduar, por vetëm për dëme materiale. Nuk mund të thuhet e njëjta gjë për sulmin në qytetin rus Belgorod në kufirin me Ukrainën. Zyrtarët atje konfirmuan 3 viktima ndër civil, ndërsa akuzuan Kievin për dronët e lëshuar. Nga ana tjetër, edhe Ukraina ka raportuar për sulme të shumta nga ushtria e Vladimir Putinit. Mbrojtja ajrore ka rrëzuar 11 nga 20 dronët e lëshuar. Ata që u shpëtuan raketave goditën qytete të ndryshme, përfshirë një shkollë në Sumi, rajonin Herson ku u plagosën 6 persona dhe u goditën kopshte e zona banimi, si dhe Odesën, duke dëmtuar aty disa struktura civile dhe ato për magazinimin e grurit. Sulmet vinë në një ditë kur Ukraina celebron festën e flamurit. Flamuri ynë është fuqia jonë, burimi i vullnetit dhe shpirtit të pathyer. Për të gjithë luftëtarët që shkojnë në betejë duke mbajtur këtë flamur në veshje dhe zemrat e tyre, ata po luftojnë për çdo metër të tokës sonë. Ata avancojnë dhe do të arrijnë fitore. Por Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë këshilluar Ukrainën që të mos zhvillojë sulme në territorin e Rusisë. Në Moskë ka folur zëvendës presidenti i Këshillit të Sigurisë Kombëtare Dmitri Medvedev, i cili kërcënoi Ukrainën se mund të zhduket si shtet si pasojë e konfliktit që shpërtheu në shkurt të vitit 2022. Ndërkohë Putin ka shkarkuar gjeneralin rus Sergei Surovikin si kreu i forcave ajrore të vendit, i cili në një kohë ishte dhe komandant i operacionit special ushtarak të Moskës në Ukrainë. Gjenerali nuk është parë në publik, që nga një rebelim jetë shkurtër në qershor nga grupi mercenar Wagner dhe udhëheqësi i tij Evgeni Prigozhin kundër strukturave të mbrojtjes ruse. Gjatë revoltës, Surovikin u shfaq në një video duke i kërkuar Prigozhin që të largohej, që nga rebelimi mediat ruse dhe të huaja kanë raportuar se Surovikin po hetoi për bashkëpunim të mundshëm me të.